Mirështë duke kërkuar hapësira Gashi për mujën në qendrë të sulmit, por deri më tani në dy raste nuk ka arritur ta konkretizonte. Dhe njerë për shumë të ndërhyrët palijuar ndaj Jorge Zekës nga Agustin Orna, qendër mbrojtësi i 89-shit. Të në atje Fetahaj mundohet të depërtoj për balë Sahidit. Kemi faul, thot, dyshdari kryesor Valjon Abazi. Për shumë në plan të parë, trajnerin e skuadrës së Lirisë, Sinan Osmanin. Dhe në anën tjetër, trajneri 89-shit, Shpëtim Idrizi. Nimani. Kuminohet atje me Okongvën. Agustin Orna, vëllë numrin 10 gjatë verës, pas ndryshimeve që janë bërë në përbërje. Orna. Një topi gjatë në kraun e majt e Drengovori. Ejdel vertikalizimi po atje, do të shohim tani kjo mundësi për 89-shin nga e majta, vjen arkimi në zonë. Për pak sa nuk përfundon.